është nditi nga kuzhina Nerit, sot ka vendosë me përgadit për iftar kësmet, një gulash shumë të shishëm, një gulash si kurse me parë që kanë përgadit gjyshët tona, përbërse që na nevojitën janë, 1 kg mish të viqit ose të lupës, e kemi pastru me ujtë ftoft me parë, 1 kg me qip, 1 ose 2 domote, nëse keni domote me të mëdhoja vetëm 1, nëse keni me të vogla 2 domote, 1 spec të kuqe, mandej, 1 luk të gjelës me biber të kuq, 1 luk të gjelës me veget, 1 luk të mesme me kryp, biber të zi, si dhe vaj. Fillojna me një herë me përgaditjen e gulashit. Në një tenxhere hedhim vajin. Për mejonën me vun, pra, nevojiten 2 lukë të gjelës me mil edhe pak vaj. Mejonja pjeket, pra mili duhet me opjek në tigan me pak vaj. Tashti i morim qept edhe i hedhim në tenxhere. I ka vërgjitë mirë. I kemi kavërdis qept, tashti e shtojna edhe mishin. E kemi kavërdis edhe mishin, tashtë shtojna një spec domotet, i qerojna, pra i kam qeru 2 domote, pa levore, kripen, vegeten, si dhe biberin, e kuq, e shtojnë atash edhe pak biber të zi, shtojnë atra edhe biber të zi, tashtu i përzina gjithë së bashkë,
edhe shtojnë të ashti ujnë. Ashti e shtojnë a ujnë eftoft. E mbulojnë a pra mishin me ujnë, edhe nëse shterët pra longu, ko pas kohë, e shtojnë a nga bak ujnë, dere sa të zihet gulloshe. E mbulojnë atë ashtit të njire me kapak, edhe e lem pro të zijet. Pra gulloshet e shtojna uj her pas here, nuk e lojna po me ushter ose me ungjit për të ngjire, deri sa të zihet edhe mishi. Edhe mishi është duke u zi shumë mirë, gati është kajtë më zi. Tash në omen tjetër e murëm një tiganë, edhe hedhim milin, po ashtu edhe pak vaj, edhe i përzina mirë, pa ndërprej, dhe sa të fillon pak me morë në gjyrë të erët mili. Lëngë prej bulloshit edhe ja hedhim mirët që kemi skuqër. E përzina për të halve, dërgojnë atë tigonë e pak komash, e përzina pashtën me jonën mirë edhe ja kthejna gulloshit. Bëhet me të vërtet shumë i shishëm, tamam gulash tradicional që e kanë përgatitur pra me farë. Tash ja kthejmë pra me jonën brenda gulloshit. E përzina mirë. Edhe pak e shpërlojnë të tigonin. E lem t'i merë edhe një dy vol me thonë, edhe gulloshi është tëriftar hazër. Bëhet me të vërtet shumë i shishëm. Ja vlen t'a provoni. Edhe gulloshi është gati, që që përshifni tashti e largujna edhe të nxjerin prej zjarët. Gulloshi është hazër, mund të shërbeni me pyre patateve, sidomos qashkon, edhe salata me lakër dë bardhë, sepse të aman kjo është recet e gulloshit që kanë përgatitur po ashtu edhe me parë në përdosma, që unë e pëlqej shumë edhe e përgatiti po ashtu shpesh. Edhe bëhet shumë i shishëm. Është si mishi, me jonja shumë i mirë, i lëngshëm edhe. Kom që qëtoj gjatë tjetër, veç ta mbylli edhe kapokun edhe ta presim i torin kësmet me një gulash shumë të shishëm. Juve, ju përshëndes për zemërsisht, ju bëftë mirë i torin juaj.
Allahu na pas pranu agjërimin ditën e sotme, po ashtu deri në recetën e robës nga kuzhina e Nerit të tan. Miru pofshim.